Eddig oda bu. Tekrar topluyor mu? Yaşar ki her. Wszystko na rąbę, to damy im brawa, bo go bijemy tam tu. Po gat jam. Tu gjendemi në një prej pikave ku ka pasur dëmtim jashtëzakonisht shumë të madh pemëve. Edhe pse ka pasur një mbrojtje nga ana e policisë bashkiake, rënja, e cila sipas banorëve mund të jetë e qëllimshme, por edhe prerja atyre rënjve të cilat nuk kanë pasur një rënje, duket se po i dëmton në mënyrë masive këto pemë. Siç e shikoni, kjo është një rënje dhe prerje e re, por gati në të gjitha rastet këto pemë janë të drejta. Vetë banorët shprehen se dhe më përpara këto pemë janë prerë, ndërsa aktualisht rënja e tyre mund të jetë e qëllimshme duke u bërë gjatë natës nga persona të ndryshëm. Të paktën, deri në momentet që flasim, policia bashkiake ka marrë masa duke vendosur efektiv të saj, por deri tani nuk ka pikasur ose nuk është kapur asnjë person që kryen këto veprime. Vetë nga ana institucioneve shtetërore shprehen se janë marrë masa, por duket se moratoriumi po vijon që mos të jetë funksional aq sa duhet në pyllin e sodës, i cili po dëmtohet dita ditës. Nuk dihet nëse pas saj shihet vetëm interesi për pemët, por si pas gjithmonë banorëve jashtë kamerës të cilët nuk duan të identifikohen, ka dhe një interes për pjesën ku po bëhen këto prerje. Pasi është një pellë gjitër ku disa pemë po bien dhe të tjera janë prerë, siç e shikoni, në mënyrë të qëllimshme më përpara se të binin. Që do të thotë, pas kësaj mund të ketë një histori. Gati, gati. Po, 3, 2, 1. Jo, dëgjoj një sekond. Ora, gati. Jure. Si që shikoni nga ky pell, nuk ka ngelur shumë në pjesën e pyllit të sodës, por po dëmtohet dita ditës. Banorët jashtë kamerës shprehen se ky është një dëmtim i qëllimshëm, ku pemët gjatë natës lidhen
dhe përhiqen për të rënë më pas dhe për të dalë jashtë funksionit. Më pas të pemë, shfrytëzohen dhe përdoren për qëllimet të tjera. Në të gjithë të pellë, gati të gjitha pemët janë dëmtuara dhe kryesisht janë pemë të drejta. Ja dhe një shembull dhe një fakt i cili tregon që mund të jetë pika ku mund të lidhen pemët. Si të shikoni, në pjesën e sipërme të kësaj peme, ka një pjesë e cila duket që është dëmtuar nga një forcë e madhe. Në të gjithë këtë pjesë të pyllit të sodës, numri i pemëve të rëna, të cilat dyshohet që janë në mënyrë të qëllimshme, është tepër i madh. Banorët shtojnë gjithashtu se kjo, jo vetëm që është e qëllimshme, por në këtë pikë mund të fshihet edhe një histori tjetër përveç interesit të pemëve. Vetë nga ana e policisë bashkiake po vijojnë të qëndrojnë efektiv të saj, por deri tani nuk është arritur dot të kapet asnjë person. Gjithashtu, sa i përket dëmtimit të pyllit të sodës, pavarësisht moratoriumit, ai po vijon të shkatërrohet çdo ditë e më shumë. A ty mos ikshu, mos ik. Po, shpejt se e makina. Edhe automjeti i policisë bashkiake, nuk dihet nëse efektivet kanë dalë në terren për inspektim, por është rreth 2 km larg vendit i cili çdo ditë po has dëmtimin dhe po masakrohet.